Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefarandırayım. Salavatet ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Kjo gjendje epidemike, pandemike, se në gjendje vina, normalisht është qëtësim, mërzi, piklim, ngushtit, telash, sprov, vështirësi, e kështu më radhë. Mirë po, dilema që parashtrohet dhe thënë shumë, a ka anë pozitive? Gjithë se si ka, anët pozitive janë të shumëta. Njëra për tyre është kjo që ma tha një djalë i ri. Pa thotë, këtë muaj jam plus 300 euro. I lagjeve tona, i ka si babës. Ha, thash, hajde dhe koftë, qysh ndodhe kjo unë? Thotë, këtë muaj nuk kam hargju pare në bastore sportive. Pas që ato e në byllura, elhamdulillah zotë, i shala kur nuk hapen. Sot ne jemi dëshmitarë se prej, do më thonë, lokaleve të para që mbyllën janë bastoret, janë kazinat, sepse ati ka grumlim njerëzish dhe ka përdorim të aparatëve dhe ka përdorim. Dhe njëra për të mirë është që mbyllën e tyre e kursen bugjetin familjar dhe personal të shumë njerëzve të infektuar me komar. Gjithë ju e dini se qëndrimi fetar i islam është se komari është indaluar rrepsisht, është për mëkateve të mëdhaja. Dhe Allah ka quajtur rritësun min ameli shejtan, është ndytësir dhe veprim i djallit shejtanit. Dhe në përmes alkoholit dhe komarit, shtohet armiqësia të njerëzit. Dhe njerëzit futen në borxhe me fajde, pastaj borxhe me fajde, e shton edhe rrit atë borsh, e bën këtë sklav të ati borsh dhansit fajdegjiut, pastaj ndodhë vjedhja, plaçkitja, rahja, zënka, vrasja, kështu më rrath. Andaj për të mirave që i sili kësë situatë është në mbyllje e bastorave. Lusë Allahu në mëdhe që më kurt, mos hapen. Dhe lusë Allahu që vetëdijsohë në rinia jonë. Të mos mendojnë se ne përmes bastoreve do të fitojnë pare. Se ja, kjo është argument dhe shumë të tjerë. Që është ndalë bastoria, janë ndalë hargjimet. Dhe ajme automatizëm është plus 300 euro. Po, është e vërtetë se edhe puna është ndalë, edhe pagat, dhe më thonë, do tjenë minimale, mi po nënë tjetër edhe hargjimet në gjëra të dëmshme, harame, të ndaluara dhe ato janë paksu. Dhe kështu që e kemi një loj ekuilibrimi të hyrje daljeve. Dhe atë hyrë me halal edhe hargjimet vetëm në halal privohemi ose ndalohemi nga harxhimi time në haram. Andaj të dashur besimtar, ju të ri që jeni, kujdes, pasuria nuk fitohet lehtë. Duhet kohë, duhet mend, duhet mund, duhet djerës për të fitu pasurin. Mos lejo që të harxhosh atë në gjëra të ndaluara fetarisht dhe të dëshmuara praktikisht se aty nuk ka fitim. Nuk sjell fitim dhe pasuri bastoria, kazina dhe komari. Ato lere që humbin pasurin, për humbin edhe bereqenin e pasurisë. Andaj, elhamdulillah, për këtë mirë, inshallah, otana, vazhdojnë me qenë mbylluna, e rinja jonë me qenë larkë këtyre bastore dhe kazinove, por të mësojnë, edhe pse mësimi është i vështirë, të punojnë, edhe pse puna është i vështirë, e të fitojnë riskun, pasurin me djerës, që a dinë vlerën si e fitojnë, pastaj të kujdesen se si harxhojnë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, nuk lëvizin këmbët e njeriu ditën e gjykimit derisa nuk pyetet për pasurinë, si e fitoi dhe ku e harxhoi. Andaj i lumt atyre që kanë kursyer pasuri, u boft shkak që të pendohen nga ky veprim, nga kjo lloj mbastore, e kurt mos i kthehen asaj për të vazhduar me shkollim dhe punë me nder. Inshallah Allahu dhu gjelal u jeb bereqet dhe u abekon pasurin në tëre. Zotë shpërlev dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.